U dhëheqësi i VMRO do pëmënoje Nikola Gruevski mbrëm në rjetin social Facebook ka njoftuar se sot partia do të prezentoj vizionin e ri, epokën e re për Macedonin. Në ora 20 në qendrën sportive Boris Trajkovski, ne do të paraqesim vizionin ton, epokën e re për Macedonin, fillon ditë e re, vijnë fitore të reja, ditë më të mira për qytetarët, kemi programe të shkëlqyera, lexojeni me kujdes dhe bëjeni ndryshimin, ka shkruar Nikola Gruevski në rjetin social Facebook.